Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në Shkodër vjen inspektimin e gjithë subjektet në zonat turistike të Qarkut. Gjatë muajit korrik janë bërë mbi 150 inspektime dhe janë vendosur 6 gjoba për mungesë dokumentacioni. Korriku ka pas një mbyllje prej rreth 200 subjekteve që janë inspektuar nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në zonën në zonat turistike Velipojë, Shirok, Zogaj. Po vazhdojmë prapë me të njëjtin ritëm. Vetëm muajin korrik kemi pas 6 masa administrative me job për përpunuesit e qumshtë dhe masat paralajmëruese në zonën e Velipojës kanë qenë rreth 14 për restorantet dhe shërbimet e turizmit. Sa takon 2 javë të para të muajit gusht, AKU ka zhvilluar kontrole në Velipojë, nga të cilat është marrë masa administrative paralajmërim në 12 subjekte dhe 2 gjoba për mungesë dokumentacioni. Muaji gusht është rritë numri i inspektimeve se ka pas një shtim të madh të nipteve edhe konsumit, kemi shkuar rreth 230 inspektime, që besoj që do ta mbyllim ashtu numrin, sidomos në zonën turistike të Velipojës. Bashkëpunimet me institucionet janë vazhdueshme, kontrollet janë, grupet janë në terren. Inspektimet do të vijojnë gjatë gjithë sezonit turistik, ku krahas Velipojës, Shirokës dhe Zogajve, kontrollet do të kryhen edhe në zonat malore.